meste drit lăsate le tot unde botetă. Le këndritet Shqipëri. Mbrëmje e poetike Las Gushane titulloi aktiviteti që organizua nga Bashkia e Qytetit dhe Qendra Kulturore Poradeci në kuadër të 30 vjetorit të vdekjes së poetit Las Gush Poradeci. Me regjinë Dasara Xhangollit, asistent regjit Dimitraj Tasellarit e skenografi të Angel Gekpriftit, aktorët sollën copza poezish nga krimtaria e poetit liqëror. Për 50 minuta Dasara Xhangolli, Vangjo Shkurti, Bruna Shkurti, Mariana Shkurti dhe Evelina Kyçyku rëmbyen duart trokitjet e publikut në sallë. Emocion sollën edhe muzikantët Eritan Kamolli e Fation Tome dhe balerina Xhulia Kollkallari, të cilët ilustruan plotart motivet lasgushiane poetike. Në nkredon poetike dhe tasho të pasqyruar vetveten fije poezie që mban erë Shqipërie, shfaqja prezantoi nivel të lartë artistik. Vlen të theksohet loja e ndjerë dhe plot art e Dasara Xhangollit, lojë e cila në kuadrin e përgjithshëm të ansamblit artistik të trupës aktorëve të tjerë përveçohej dhe të ngelej në kujtes. Rubinatës që po vijë, duke zbritur që nga qeli, për mbi fshatë po bëhet tjirë. E ku do krajin e gjerë, më spoqitë, as pipëri. Në këtu, kërcet mi portë, në liqerë, heshtë mi lopatë. Një Shqiponja rëtisër pluturon në malë të partë, putet zemra djelashare, mu në fund të shpirtit t'ilë.